Fëmi laboratori dhe shfarosje masive njihuni me parashikimet e Baba Vangës për vitin 2023. Misteri i Baba Vangës kalon pas histori dhe parashikime të ralla deri në vitin 5079, gruaja nga Bulgaria ka profetizuar qindra parashikime, ndonse shumë prej tyre janë konsideruar të pamundshme të ndodhin. Por, çka janë parashikimet e saj për këtë vit që vjen? Sipas Baba Vangës, në vitin 2023, fëmijët do të zhvillohen në laboratore, prindrit do të mund të vendosin për gjinin dhe ngjyrën e fëmijës. Gjithashtu, Baba Vanga kishte paralajmëruar se një vend i madh do të testoj armë biologjike mbi vendet e tjera. Në këtë sulm do të vdesin mira njerëz. Ajo ka paralajmëruar se do të shpërthej një termocentral bërthamor në kontinentin Azis. Ky shpërthim, sipas Baba Vangës, mund të ndikoj në Indi. Ndërsa për vitin që po lëm pas, Baba Vanga pati parashikuar përmbytje. Ajo pati thënë se Australia dhe zonat e Azis do të goditeshin nga periudha të forta të përmbytjeve. Në mars të 2022-shit, Australia shpalli emergjencë kombëtare për shkak të një serie përmbytjesh në rajonin lindor. Ndërsa Pakistani ka përjetuar përmbytje rekord nga qershori deri në tetor, duke prekur 33 milion njerëz në vend. Por kush është dhe çfarë ka bërë Baba Vanga? Gjatë gjithë jetës së saj, Vangelia Pandeva Dimitrova, njohur si Baba Vanga, jetoi e vetmuar. Emri i saj u bë i njohur botërisht për parashikimet e të ardhmes. E lindur në Bullgari, gruaja mistike që nga fëmijëria pati shikim të dobësuar, e dikur thuhet se humbi të rësisht. Ajo lindi para kohë problemet shëndetësore për sollën të jetën. Baba i saj luftoi në ushtrin bullgare në luftën e parë botërore dhe në Naivdi, kur Vanga ishte ende re. Në vitin 1925 ajo dërguan në shkollë për persona me aftësi të kufizuara në Zemun të Serbisë, ku mësoi për 3 vjet. Ajo mësoi alfabetin braille dhe luante në piano. Me turitur ajo thoshte se i ka në posedim disa aftësi paranormale që as vetë nuk mund t'i shpjegonte. Parashikimet e saj janë të gjalla edhe sot dhe njerëzit diskutojnë për mundësitë e tyre të vërtetësisë.